Kryeministri i Irakut Nuri al-Maliki ka paraqitur thirrje për unitet kombëtar për shkak të ofensivës aktuale të militantëve sunit. Kjo ftesë u bë pas një takimi të liderëve shiit, sunit dhe kurd me dyert të mbyllura të martën në mbrëmjen e Bagdad. Në një fjalim të transmetuar në televizionin e Irakut, ish kryeministri irakian Ibrahim al-Jafari e ka lexuar një deklaratë në cilën dënoheshin fuqi terroriste dhe mbështetje suvereniteti i Irakut. Kjo thirrje u bë derisa presidenti amerikan Barack Obama po shqyrton mundësitë ushtarake për të detyruar grupet e ndarë nga Al-Qaeda, Shteti Islamik i Irakut dhe Levantit që të rriqen. Këto grupe aktualisht e kanë marrë kontrollin dhe pjesës më të madhe të veriut me popullat shumicë sunite.